Policia Bashkiake ka ardhur tek Teatri Kombëtar. Sa I mirë, është Policia Bashkiake? Sa I mirë, merë pak linë ditën, lutem, që mos në presë në live-in. Më mori linë dita. Më mori linë dita. Ka ardhur policia bashkiake dhe kërkon të marrë objektin. Kërkon të hyjë në objekt. Policia bashkiake kërkon të ekzekutojë tani VGM-n, kërkoi të hyjë në objekt. Policia kërkon të hyjë, policia bashkiake kërkon të hyjë në Teatrin Kombëtar. Ka ardhur të ekzekutojë VGM-n, ka ardhur të marrë Teatrin Kombëtar. Të gjithë qytetarët e Tiranës janë të ftuar të vinë tani të mbrojnë Teatrin Kombëtar. Qytetarët të vinë sepse policia bashkiake është ke Teatri Kombëtar. Dhe me VKM-n që kryeministja ka kaluar bashkisë kërkon të ekzekutojë sepse e quan pronë të bashkisë tani. Qytetarët të vinë te Teatri Kombëtar. Qytetarët të vinë te Teatri Kombëtar. O Sander? Ne kemi bërë padinë në prokurori. O, ne e bëjmë për të policia, të duhet një qikë. Ta, ne kemi bërë për ambilisur. Që më bërë një për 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 Hajde një këtë Teatri Kombëtar. Policia kërkon të ekzekutoj VKM-n e quan, policia bashkiake e quan tashmë pronë të bashkisë Tiranë dhe kërkon të hynë të Teatri Kombëtar. Sander? Sander?
Qytetarët vinë te Teatri Kombëtar. Policia Bashkiake ka ardhur që do të ekzekutojë urdhrin, kërkon të hyjë me dhunë në Teatrin Kombëtar, pasi e quan pronë të Bashkisë Tiranë tashmë. Me VKM-n e kaluar disa ditë më parë e quan pronë. Ka ardhur të ekzekutojë urdhrin. Qytetarët janë të ftuar të vinë të mbrojnë Teatrin Kombëtar. Policia Bashkiake ka ardhur te Teatri Kombëtar, kërkon të ekzekutojë VKM-n dhe thotë që do hyjë, do marrë teatrin sepse e quan pronë të Bashkisë Tiranë tashmë. Lutem qytetarët e Tiranës të vinë të mbrojnë Teatrin Kombëtar. Ato janë duke ekzekutuar, kanë prerë tani mandatin dhe kërkojnë të ekzekutojnë pikërisht këto. Qytetarët vinë të hynë. Që kam prerë këtë këtë? Në garipat prave këtë. Në karë me garipat. Pritë të shofim për që. Prika dhe muhet. Pa? Dhe gëmë dhe muhet. Ka një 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 një
Hajde merreni. Të mbledhë gjithë populli këtu të shikoni. Shohësh për 50 minuta. E më kanë në qisa janë 20 veta, 30 veta. Letë vi Erioni këtu. Ajde, ajde, Erion... Shkipoj, droga gjiu. Se su futet, Marina, pse su futet? Erion Spurja. Se o majti. Katunari, Perat, Sandea. Po Erioni, po ku shëri Erioni? Ku shëri Erioni këtu? Ja, vetëm ledzoni këte që është monument kulturë që mbrojt nga popullit nga Europa. Çfarë kanë në lënë aty, çfarë flete? Të pronësisë është e bashkisë. Kjo është prona tonë, edhe është toka tonë. Keni punë. Ai bot një foto ju? Sepse okay. Po se unë isha me live-in edhe. Ja të rogja personalisht. I thash of lafës, do t'a lejmë ty ndër. Atëherë ta shikojmë qëfar flete, qëfar kanë shkruajt për ke fleta. Qëfar kanë shkruajt për ke fleta. U larguan policët Bashkiak. Të shikojmë çfarë kanë shkruar në një fletë që e kanë vendosur tek dera e teatrit. A mund ta shoh pra këtë fletën? Cila është ajo? Po pse e grisë? Çfarë ishte? Po si çfarë do? Ja. Po më ta shikojmë çfarë ishte ajo, çfarë shkruajtën ato si hoqe. Ajo është i palish. Po le të jenë ato, tash ato kanë lënë një letër, duhet ta shohim mirë. Ja po. Ata hapin tavolinë. Do vaje kënë. Çfarë thotë atë mos e gris? Ajo po, ja, do të Facebook, ja. Në bazë të ligjit të ha? Vendimit numër 15 306 fraksion 1 datë 12/5/2020 për marrjen në dorëzim të pasuris numër 1 fraksion 221 ZK 8150 Teatri Kombëtar. Vazhdo. E morën ata. Po. Kush do të firmë? Ata vetë hollën, çe. Edhe inspektori Elton nxirren dritë të fotë, nuk fota fotë aty. Dermishi. Prezent inspektor me mbiemrin Lapaj se më duket se është kujtim Lapaj. Okej. Okej. Atëherë po ndërpresim këtu dashur miq, policia është larguar, ka lënë një shkresë këtu pasi e quan që ka marrë në dorëzim, ëh? Quan po 6 policë dhe 14 civil. Po pra, 6 policë dhe 14 civil, po. Një bashki e tërë erdhi këtu për të ekzekutuar, po. Civili ishin 14. Okej, do t'ju jemi në lidhje dhe do t'ju informojmë për çdo të papritur që do të ketë.